Mirëmbajtja rrugëve me fonde të buxhetit të shtetit duket një misioni pamundur. Ky fakt është një dëshmi e qartë kryesisht edhe gjatë periudhës së dimrit. Ndaj vitit 2015 duket se do të shënojë dhe kontratën e parë, ku qeveria do të vendosë që mirëmbajtja rrugëve të bëhet me pagesë. Përfaqësues të Ministrisë së Transporteve thonë se rrugët që do të jenë me pagesë janë ato që kanë dhe fluksin më të madh qarkullimit. Prioritet ju e dini që kanë rrugët e kombit, për shembull rruga Durrës Milot Morin do të jetë nga të parat që do të përfitojë një gjë të tillë. Po me kalimin e kohës edhe autostradat të tjera duke filluar edhe ajo që lidh Tiranën me Elbasanin dhe më tej në që është pjesë e korridorit të 8 deri në kufi me Greqinë, me kalimin e viteve dhe me ndërtimin e rrugës së Arbrit, që është një rrugë që lidh Tiranën me Maqedoninë nëpërmjet Dibrës. Por edhe pse do të ketë një vendim qeverie lidhur me tarifën që do të aplikohet, sipas të dhënave ajo parashikohet të jetë nga 3 deri në 5 euro. Nuk është se kemi llogaritur një kosto fikse. Ajo do të vijë në funksion të llojit të rrugës, të rëndësisë së saj, të prioritetit të rrugëve që do të jepen me koncesion, dhe do të paguhet një taksë caktuar dhe të rëndësisë rajonale në rastet kur rruga është pjesë e korridoreve rajonale apo europiane, si që dini mirë që janë prioritete jo vetëm të vëndit, po të rajonit dhe të Evropës, për zhvillimin e saj. Fonde të lira për mirëmbajtje nuk kemi, përveç se dhënies me koncesion nuk ka zgjidhje tjetër. Prej vitesh në infrastrukturën rrugore janë investuar miliarda lek, por problemi më i madh i këtij sistemi është mirëmbajtja e tyre. Shembulli më tipik është ai rrugës së kombit, e cila ka kushtuar 1 miliard dollar dhe sot në të gjithë gjatësinë e saj ka dëmtime të konsiderueshme.